Institucionet financiare shqiptare në vitet e fundit po përdorin gjithnjë më shpesh emetimin e obligacioneve korporative si një mënyrë alternative e huamarrjes. Për të folur rreth kësaj teme kemi të ftuar në Monitor Briefing Site zotin Ervin Peçuni, drejtori departamentit të financës në Iute Albania dhe zonjën Alma Hasanaj, drejtore departamentit menaxhimit të riskut në këtë kompani. Përshëndetje Ervin dhe Alma, mirë se erdhët. Përshëndetje. Në radhë parë Ervin, pse Iute vendosi të organizoj emetimin e dytë, që është e vërteta, të obligacioneve korporative dhe cilat ishin rezultatet e këtij procesi? Përshëndetje edhe një herë Ervin. Emetimi i obligacioneve, si me ofertë private, si ashtu edhe me ofertë publike, është një mënyrë se si një institucion ngrë fondet ose siguron fondet e nevojshme për financimin e aktivitetit të operacional. Iute synon që këtë formë të sigurimit të fondeve ta kthejnë në një formë të qëndrueshme dhe të vazhdueshme. Sikurse marr shkak edhe nga eksperjenca që Iute Group, mëma kompania mëm në Estoni, ka krijuar tashmë në duke listuar për tregtim obligacionet në bursën e Frankfurtit. Disa nga mënyrat se si një institucion financiar mund të krijojë ose mund të siguroj fonde, janë duke marrë kredi në tregun bankar lokal, duke marrë kredi në tregun ndërkombëtar, në investitor të huaj, qoftë edhe pastaj një formë tjetër është edhe nga kapitali që mund të emetoj ose që mund të siguroj kompania më, po dhe format e borxhit që mund të siguroj prapë nga më. Dhe obligacioni në vetvete është një formë e re dhe një formë tjetër, një alternativë tjetër se si mund të siguroj fondet. Tani, rezultati i këtij procesi në gjykimin tonë është goxha pozitiv, pasi u ngritën 2.7 milionë euro, që ishte pothuajse 100% e vlerës së nacionit. E qartë. Çfarë mundësish ofron për publikun, për investitorët, potencial shtimi i emetimeve të obligacioneve korporative nga bizneset në përgjithësi dhe veçanërisht në praktikën shqiptare nga institucionet financiare? Kjo formë e sigurimit të fondeve nga institucionet financiare, sikur se dhe jute në vetvete, pra nëpërmjet emetimit të obligacioneve korporative me ofertë private, krijon mundësi të reja për investim për gjithë ata individ apo investitor institucional, sikur se përmendët, të cilët kanë fonde të lira dhe duan që të përfitojnë nga angazhimi i këtyre fondeve në investimet që ofron tregu, duke përfituar nga norma e kthimit që ofrohet për këto në formën e interesave që ofrohet për këto obligacione. Dhe në gjykimin tim, obligacionet korporative kanë një normë kthimi më të kënaqshme krahasuar me obligacionet shtetërore, por edhe bonat e thesarit, që si referohemi, siç është eksperjenca në treg. Gjithashtu, në vetvete, emetimi i obligacioneve korporative ndikon edhe në zhvillimin e tregut të kapitalit në vend. Pra është një instrument i cili nxit të zhvillon tregun e kapitalit. Po për vet institucionet financiare, cilat janë avantazhet e emetimit të obligacioneve ose titujve të borxhit në përgjithësi në raport me format e tjera të huamarrjes? Avantazhet e kësaj forme të ngritjes së sigurimit të fondeve janë të shumta, por më kryesore është një diversifikim i burimeve të financimit. Kjo sidomos në aspektin e riskut për vetë institucionit, pra në lidhje me elementet, le të themi termin, afatin për cilin të siguron të fonde, monedhën, pra ka një diversifikim në monedhën që ti mund të bësh emetimin, por dhe ekspozimin ndaj investitorëve të ndryshëm. Pra, kemi një koncentrim në një investitor të vetëm. Gjithashtu është dhe një mundësi për të diversifikuar qoftë edhe koston e fondeve. Pra ti del një treg tjetër dhe mund të qoftë ulësh apo të marrësh një normë më preferenciale për këto fonde që ti ngre. Nga ana tjetër, një avantazh i rëndësishëm i kësaj forme i obligacionit korporativ është investitorë të cilët synojnë ose investojnë në këtë obligacion, në këtë instrument, në përgjithësi janë individ ose biznese të cilët atashohen me rezultatin pozitiv të kompanisë. Dhe duke qenë se ata kanë një besim të kompanija, rezultimi me sukses i kësaj mënyre ose i kësaj forme të ngritjes së fondeve është në vetvete një imazh i përmirësuar për i kompanisë së tregut. Pra tregon për besimin që investitorët kanë te vetë kompania. Te Iute në rast konkret. Alma, si organizohet një emetimi obligacioneve me ofertë private dhe çfarë përfaqëson ky proces në kontekstin e menaxhimit të riskut të një kompanie? Organizimi i emetimit të obligacionit me ofertë private kërkon kohë sepse kalon nëpër disa faza. Faza kryesore është faza me të cilën ne takohemi me investitorët potencial,
duke prezantuar qëllimin tonë, përse ne duam të ngrejmë fonde, duke bërë një prezantim të termave dhe kushteve të obligacionit, gjithashtu duke pasiguruar edhe situatën financiare në cilën kompania ndodhet sot, kush janë produktet kryesore, kush janë proceset tona kryesore, dhe cilat janë planet tona për zhvillim në të ardhmen. Pasi marrim një përshtypje nga ana investitorëve, nëse ata kanë interes apo jo, atëherë edhe ne konkludojmë se cila do jetë oferta, në çfarë monede do ofrohet ajo, finalizojmë kushtet dhe termat e obligacionit, motej ne vijojmë me aplikimin e autoritetit në mbikëqyrjes financiare për të regjistruar akt ofertën. Kuptohet një operacion i tillë nëse del i suksesshëm, është shumë pozitive, tregon një besueshmëri të lartë nga ana investitorëve, besueshmëri ndaj kompanisë sonë për mënyrën se si ne qeverisim, për mënyrën se si ne organizojmë biznesin ton, për mënyrën për stabilitetin ton financiar, për mënyrën se si ne menaxhojmë rreziqet e kompanisë e të tjerë. Cilat janë detyrimet e transparencës në një proces të tillë dhe sa të vetëdijshëm janë investitorët lidhur me rreziqet potenciale të këtij investimi? Po, transparenca është kyçe në gjithë këtë proces. Ajo e shoqëron procesin nga faza e parë ku ne takojmë investitorët potencial, mëtej në hartimin e akt ofertës dhe në fund deri në shtyrjen e plot obligacionit. Akt oferta është dokumenti me të cilën përfaqësohet kompania përpara investitorit. Është detyrim i drejtë për drejtë i emetuesit që të përfaqësoj që informacioni në këtë dokument të jetë i vërtetë edhe i plotë. Investitori në lidhje me menaxhimin e riskut mund t'i referohet paragrafeve përkatëse ku janë të listuar të gjithë faktorët e riskut që lidhen direkt me obligacionin, ashtu sikurse edhe faktorët e riskut që lidhen me kompaninë. Në këtë mënyrë investitori informohet se ku kompania është ekspozuar në çfarë rrezikesh, gjithashtu informohet për mënyrën e menaxhimit dhe të mitigimit të këtyre rrezikeve. Në këto akt ofertë, sigurisht, ai njihet edhe me pasqyrat financiare të 3 viteve të fundit, të cila janë të audituara, pra është një informacion i besueshëm për investitorin. Bazuar në këto akt ofertë, ai merr një vendim bazuar në informim. Motej, transparenca na shoqëron sikur se thashë gjithë procesit, edhe mbas përfundimit të emetimit, të procesit të emetimit. Të gjithë zotërusit e obligacioneve organizohen nga ana emetuesit në takime periodike dhe në këto një nga këto takime zgjidhet dhe agenti zotërusve të obligacionit, i cili përfaqëson interesat e zotërusve të obligacionit në çdo moment, në çdo kohë që do jetë e nevojshme. Gjithashtu gjatë këtyre takimeve periodike, përsëri emetuesit i jepet një mundësi të vijojë të jetë transparent, duke pasqyruar situatën aktuale të biznesit, pasqyrat financiare aktuale dhe realizimi të gjithë objektivave të parashtruara në dokumentin e akt ofertës. E shihni me interes që edhe jute të angazhohet një të ardhme në një ofertë publike të obligacioneve? Mendoj që është për të përgëzuar kompania e cila ka bërë regjistrimin e parë për tregtim në bursën shqiptare. Po, qëllimi jonë është të shkojmë drejt kësaj mënyre të emetimit të obligacioneve, drejt obligacioneve publike. Kuptohet që kjo është në të mirë jo vetëm të emetuesit, por është në të mirë të investitorëve, sigurisht edhe të zhvillimit të tregut të kapitalit në vend që është akoma në hapat fillestar të tij. Në lidhje me emetuesin është shumë pozitive sepse ndryshe nga obligacioni me ofertë private, ne ngrejmë një ofertë kundrejt publikut të gjerë. Pra mund të emotojmë, mund të ngrejmë më shumë fonde se me obligacione me ofertë private. Nga ana tjetër për investitorin është pozitive, u përmend edhe më parë nga Ervini, investitori ka më shumë mundësi të diversifikojë investimet e tij në instrumenta të ndryshëm. Gjithashtu i jepet edhe një mundësi tregtimi bazuar në çmimin e tregut, mund të blej, mund të shes. Dhe kjo është shumë pozitive në lidhje me investitorin. Gjithashtu edhe për tregun e kapitalit. Okej, qëllimi jonë është të regjistrojmë për tregti këto obligacione, por do jetë një impakt shumë i vogël, sepse ne jemi një kompani modeste,
Përgjithsesi do jetë një hap i rëndësishëm për zhvillimin e tregut të kapitalit. Ne dëshirojmë të qëndrojmë këtë qëllimi, edhe për një arsye tjetër, duke ndjekur të jemi në një linjë me grupin ton, grupin Iute, e cila këtë eksperiencë e ka konsoliduar shumë herët, duke regjistruar për tregtim obligacionet publike në bursën e Frankfurtit. Dhe ne duam të vijojmë të njëjtin drejtim dhe të ngrejmë fonde sa herë e kemi të nevojshme. Ju falenderoj që ishit pranishëm dhe që ndatë mendimet tuaja me ne. Faleminderit Arsyet. Faleminderit.